Përshëndetje të ndëruar teleshikues të Albi Keti, mirë se keni ardhur në emisionin e çdo të diele për Sona Shal. Dita e sotme ka një tjetër të veçantë, ashtu si çdo diele tjetër, po sot kemi edhe diçka dhe më të veçantë, sepse jemi tashmë në atmosferë festash 28 dhe 29 nëntori. Dua të uroj pa diskutim gjithë shqiptarve kudo që ndodhe në përbot, në Shqipëri gjithandej, gëzuar, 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 gjithë mira dhe duke shpresuar që Shqipëria një ditë do bëhet, ashtu si që duam ne një Shqipëri e madhe, një Shqipëri etnike. Në këto momente, na përshëndet nga Gjakova, më falni, pikrish historiani, studiuesi i mirënjohur Zoti Fari Gjarra, i cili do na tregoj shumë gjëra për ditën e sotme. Unë e përshëndes, faleminderit i nderuar që jeni në shoqërinë tonë dhe ne jemi në shoqërinë tuaj. Mirë se erdhe në këtë transmetim. Mirë se ju gjeta. Përshëndetje televizionit juaj. Faleminderit shumë i nderuar. Përshëndetje botës gjithë shqiptare, dashamirë të së vërtetë të sonë, e cila na mungon shumë, edhe të cilën për të cilën duhet punuar shumë. Ju jeni një yll i cili po shëndrit nga Britania e Madhe, që bota të informohet edhe shqiptarët jenë ata që janë. Faleminderit shumë i dashur, faleminderit. Sot i nderuar Fari Gjarra, jemi kuqezi, sepse jemi në atmosferë të 28 dhe 29 nëntorit. Të lutem më ndimo, a duhet të festojmë 28 apo 29, a duhet të festojmë të dyja, cili do të ishte urimi nga një studiues i Mirëfillt, nga një historian i Mirëfillt. Çfarë do të kemi për natën e sotme nga Fari Gjarra në lidhje me këtë temë? A sikur të ma kishit lënë këtë pyetje më vonë, kishte më. Jo, tani i nderuar, tani. Unë kam mendimet e mia. Të japi një sqarim. Okay. 28 nëntori është një fest simbolike, është një datë simbolike cila na ka përcjell prej Skënderbeut, pavarësisë së Shqipërisë edhe çlirimit të Shqipërisë. Ndoket shumë e çuditshme sepse është futi 29 nëntori, e unë s'po du më pon, më tepër se e di përse, kur 29 nëntori është dita jo e çlirimit të Jugoslavisë, po është e një konferenceje të jajcës në Bosnë-Hercegovinë, e cila është majtë me 29 nëndorë 1923, në cilën asë një shqiptarë s'ka thënë, s'ka qenë i thirur, dhe janë vendosër pupit e Jugoslavisë që u shkatrua. Kështu që, Jugoslavia atë datë, se ka pas ditë të shqirimit, okay, po të vërtet një ditë konstruktive, të ruimit të një shteti artificial të kompozuar nga 10 pakica ose popuj që kanë jetu në te. Unë e di, moti është këtë këtë debat, sa duhet të vestuar 28 apo 29 nëntori, kom has në gazetat e kohës e 26-ës, ojo, bashkimi kohës e 26-ës, kur është vestu 28-ës, data 28-ës. Dhe me njëherë vitin tjetër, ndroja datë. Mu më duket pak një kamungurësi qisharake që të ruhet 29-shi. Ne që i takonim pjesës Jugoslave, ne e festonim vonë, mas kushtetut të sonë të 74-shës, e festonim edhe 28-shin për nevoja shqiptare, por e festonim edhe 29-shin sepse ishim qytetarë të Jugoslavisë. Po ngrohtësia, ajo ngrohtësi shpirtërore, këmptare, ishte e datës 28. Edhe pse, pa mujtë flamujtë valonin, edhe me 29, kishte urime nga gjitha radiostacionet, kishte përshim në të gjitha shkollat vendpunimet, po për neve në rrehte zemra e 28. Të falenderoj shumë, falenderoj shumë për gjithë këtë sharim të mjaft të detajuar. Inderuar Zoti Fari Gjarra, nëse do kthehemi disa vite pas, pra do e cekim pak edhe retrospektiven, apo jo, si thua ti? Po. Faleminderit shumë.
Nuk e di, çfarë mban mend studiuesi historiani i mirënjohur Fari, çfarë mban mend nga fëmijëria jote? A do kishe një moment interesant që ta ndaje me teleshikuesin tan? Pra, diçka tipike të fëmijërisë tënde, çfarë mund të përmendësh? Unë e kom shkruar dhe shpesh e shkruaj që unë intelektualisht jam formuar nga mosha 17, do më thonë, nga viti 1968 dhe në viti 1981. Pse i lidhi këto dy data? Sepse me 1968 janë bërë demonstratat në Kosovë dhe në Maqedoninë dhe në toka shqiptare të Jugoslavisë, edhe atëherë, për herë të parë, doli flamuri i kuqezi. Më kujtoha si fëmijë që isha, se 17 vjeçari është fëmijë të fundit. Nuk e kap ligji, më kujtoha që kam qëtjen i pështjellën me flamur, a në kokë kam pas një kapuq, ose përshpëdisi të them, i cili ka qeni i thurur me dorë, dhe ishte kuqezi. Oh, sa bukur inderuar, sa bukur. Kjo ka qenë për ne, jo vetëm une, po kjo ka qenë për të gjithë shqiptarët e anës sonë të Kosovës, Maqedonisë, një kremte, një pesë shumë e madhe. Jo madhe, si ishte tjetë në ndorë, po aqë madhe që e fitun të drejten për me pas flamurin tonë kombëtar. Edhe krasë për flamurive tjerë, kumëtorë. Kumëtorë, natyrshëm, pa. Kështu që unë jam formu intelektualisht, se atë shka kom pas mas dente dhe të nishën e kone demonstratave, e kom mësu. Ma vonë kom marë duke u pjekur në formulimin e atyne të mënduarave të mija, që shpesh i quaj naive, shpesh i quaj të menqura, o gjithësësi ka qenë një periudhe jeme shumë e rrëndë. Në këtë ko kom kryer shkollën fillore, gjimnazin në Gjakov, fakultetin në Ljubljan dhe kam qenë i punësuar në fabrikin e madhe të tekstilit Emin Duraku në Gjakov. Në Gjakov. Vetëm pak i dashur të ndalimi qik të fëmiria jote. A ke qenë nga të fëmi shumë lozënjar, apo shumë i heshtur, i mbyllur, shumë qapkën? Si mund të përshkruash Fari Gjarën pas tashma shumë vite pas? I kombinuar. Oke, i kombinuar që ne do të kuptojmë edhe këshu dhe ashtu. Dhe ashtu, se une për shembul në moshën 16 vjeqare, jo, ma heret, kam lexu libra në mënyrë ilegale. Qfar libra është? A mban mend diçka të bukur që ke lexuar asaj kohë? Kam lexu libra të nërhoqës. Po qëne që ke lexuar libra të diktatorit? Apo thjesht për t'njohur filozofin e ti, apo qfar? Atere, në s'kishim informata t'jarë diktator. Në është që në ma anë të televizionit. Por një e mira e asaj mosdije, të them, nga e jona, është se të gjithë Shqipërë të anës Jugoslave kemi qenë me mendje nga Shqipëria. Se të them të vërteten, se kur popullit të kishte ditur Shqiptarë të Kosovës, që Shqipëria vuan nga jo diktaturë anti-njërzore, a thëmë të drejten, ishin këthy njërzit ka Beogradi. Po, patë barësisht, që s'kem ditë gjo, s'kem ditë dishka të madhe, vishin njërzit në vizita në Shqipëri, edhe kush vike nga Shqipëria të gjithë përshin fjallet ma të mira. E më kujtohet në vitin 74, unës kam qenë për shokë të mi, kanë qenë në Shqipëri dhe kanë vizitur Shqipëri. Në Ljubljan patëm dalë me shkrim Shqipëria vendi qerdheve dhe i parqeve. E përshkrum një faqe të gazetës ditore Dnevnik, ditari, dhe më thonë slovenisht, me duke lavdëruar Shqipërinë, duke quar ashtu lartë që ai që s'ka qenë, i beson që më të vërtet shkojnë në Zvicër a ku dhe qopë. A këta gjithë shka ishin që këshin vizituar Shqipërin, asë që donin e asë që guzonin të polnin ndo një fjallë të keqë. Kjo ka qenë një betim, shumë i malë, sepse Jugoslavia i ka hapë dyrë, të ka hapë mundësin,
që ne shqiptarët e Kosovës të vizitojmë Shqipërinë, të marrim pezëm nga Shqipëria, nga varfëria, nga diktatura, dhe të vijim këndej e të bëjmë propagandë anti-shqiptare. Por, ka ndodhe kundërta, na kemi fol më të mira që kanë ekzistu. Ta thëmë të drejten, kemi rejtë. E kemi rejtë vetë vetën. Po, ma mirë, unë jam shumë i lumtur që na të ne kam, ka sundua, kam bizotrua ajo ide që Shqipëria nuk guxon në asnjë moment të shoh. Kështu që ishim të lumtur me ata shkallë. Na me mundësitë tona i ndihmojshim ilakave, i ndihmojshim të afërmë, se Kosova ka shumë, gjysma Kosovës është edhe në Shqipëri. Patjetër, kuptoj. Kështu, zonj, ka qenë atmosfera e jona sa i përket Shqipërisë. E, Zoti Fari, si ke përshkruar asaj kohë, si e përshkruaje ti, si person, si e përshkruaje Shqipërinë? Sa he ke qënë Shqipëri, sa i lidhë ke qënë Shqipëri, Kosovë dhe Anasjeltas? A ke patur të mundur shkojnë ndo një herë, apo thjesht kishte vetëm ato iderat e prindërve para ardhësve tu e tjere tjera, apo qëfarë? Ka qenë një ëndër të vizitor Shqipërinë dhe në vitet e 70-ta. Edhe ata të parët që e kanë vizitur Shqipërinë me një organizim edhe me një intervenim shumë të madhë, që së pare kanë pillu arsimtar të shkojnë, ma ndaj vonë kanë pillu të shkojnë në tënësit apo studentet. E shka me që shërake, takimet e para, që janë bëk në e kamur qafa murinit, pia kupinit, 50 metra në Shqipëri, ata grupi shqiptarve, ilaka e familjarë, e 50 metra këndej, pat drejt të komunikimit nër veti, po dikushin atë anë, dikushin këtë anë, kjo Faril, kjo Femiu, kjo është ky, kjo është ky. Edhe i qetëri që ka një opsituate, në atë mënyrë janë një optunë ndër veti. Kur ke qënë për herë të parë në Shqipëri, dashur? Unë e kom qënë diku ka vitet e 85. Wow, para 90-s ke arritur të shkojnë Shqipëri? Po, po, ne kemi shku. Ne kemi shku, ne kemi pas një tretman të posaqëm, e dishim që në autobusin tonë i kemi 2-3 të sigurimit, që në përselëshin gjdo hapë. Informator, informues, ose spion. Nëse ne kërkonin një familje, a i theke jobre, nuk egzistojnë mu ata këndek, jenë shpërngur dikon yoga, po në veri, anë vërtet ishin aty, po nuk do të, e na nuk e dishim, që ata janë të pa dëshruar në Shqipëri. Kuptohet. Kishim në do momente cilat, mandej ka qenë që sharak, se këtu ne, e sidomos ne shka ishim në studime jashtë Kosovës, kishim një veshje, një veshëmbathje ma karakteristike. Kuptohet ajo, dijet normale. Edhe në kufis Shqipëris duheshim t'i ngushtonim pantolonet, të qethemi, e tjera. Po këtë e në gjana që unë nuk kur që këmë dhonë rëndësi. Cili ka qenë emocioni i mbritjes tënë dhe i vizitës tënë dhe për herë të parë në Shqipëri? A na e përshkruan dot? Si të përshkruaj, demoralizim. Po pse i dashur? Po pse i dashur? Po të mos tjetë që ne mendonim që të si të thash në 74-shën Shqipëria vendi qerdëve të fëmijëve dhe parqeve të bukura, e për çdo net në televizion dëgjonin fabrikat se si përparojnë. Statistika, 158.3%. Unë dilshin gratë ose burat, së dhe që në realizova planin për vitin 2000, aja ishte dikotë 27 vjetë, e kur shkum aty pëmë thatësi, pëmë në dishka, e nuk në lishin, si të themë, të futemi ma pel në jetën e shqiptarëve të shqiptarëve. Pa diskutim, sepse është të shri, ka qënë politika e asaj kohë, ka qënë byroja e tjere, ka qënë funksionimi ndryshe, po problemi është që si u përbalët ju me realitetin, si e përjetuat, cili ka qënë impakti i këthimi tëndë në vendlindje, pastaj si e ke përjetuar, Shqipëria më ishte në një gjendje komplet tjetër ma atë që ka ju dini dhe në atë ko. Ta them një gjatë sigur që ne edhe pse vinim të nej e sheshim diska kretë ndryshim si jetën ekonomike edhe sociale,
na përsëri mendën e kishim Shqipëri, të tregoj drejtën, të tregoj drejtën, ngjarjet e 19-s, rrëzimi i 91-shës, unë kam qenë 91-shën në Zvicër, kur zu përmendorja e Skënderbeu, na smushim i marrë me men, sepse nuk dishim as gjë nga ajo. Smushim me marrë me men, se si mundet një popull të rrëzën përmendorja në gjallë. Po ja që durlën ma bo në vërteta dhe shka na mungën neve, na mungëshin informatat. Edhe pse ne i kishim në mesin ton informatorat e udhëbës, të cilët në çdo më shqiptar, sidomos, jo sidomos, po ashtu, të cilët na provokonin për të nxjerrë ndonjë fjalë pinesh prej nesh, po që ja ishim të lumtur që e pam dhe vizitum Shqipërinë e andruar, e Shqipërinë e vërtetë. E Shqipëria. Kur do ta kemi Shqipërinë e vërtetë, dashur? Çfarë mendon, cili është opinioni yt? Opinioni e kështu që ndron puna. Shqipëria duhet të bëhet, duhet të ndron mendja njerëzve. Duhet të ndron edhe Kosova dhe Shqipëria me këtë rrugë që e kanë marrë, kur nuk do të bëhen të vërtetë. Ne po flas pak për Kosovën si dalën në Shqipëri. Ne në Kosovë me një emision kam thënë, nëse krejt Europa ka vajtuar për vujtjet tona në vitet 90-ta, ka vajtuar për vujtjet tona që pëndodhë në Kosovë nga anë represionit dhe diktaturës ushtarake serbe, o ma që si kur të ndodhë të tjetra as kur s'ka me këti krytë kokën nga ne. Për Shqipëri, kur është hapë Shqipëria, e më kujtohet që presidenti i asaj kohë pritë e si mbret në për Evropë. Të të gjithë shpresonin, të gjithë shpresonin se me krimin e një Shqipëris një vend pro-evropian, atëhere larkë pro-evropian duke menduar dhe në ata jo komunistë si ka qenë, por se njerëzit edhe Evropa u demoralizua, sidomos demoralizimi ma i madhë ka qenë kur vitin 91, u registruar Shqipëria në konferentën islamike. Edhe me njerë ndroj mendimi botëror, edhe joni neve kështu në Kosovë. Ne në Kosovë kemi qenë shumë largë, çdo lloj feje e çdo lloj propagande nga bota lindore. Por tashmë, pa diskutim, jo, më falë që të ndërpresi i nderuar, pa diskutim tashmë gjërat të tila, i dashur fari gjarra kanë ndryshuar si për Shqipërinë, për Kosovën, Malin e Zi, Maqedoninë e tjerë e tjerë. Ndërsa po të pyesja i nderuar e kisha pikrisht të fjalën tek Shqipëria Madhe, sepse ajo është pa dyshim dëshira e çdo shqiptari, jo vetëm shqiptari në Shqipëri e Kosovë, gjithandaj po edhe shqiptari në përbotë siç jemi ne, është një dëshirë gjithmonë e adhurueshme që kur do të kemi Shqipërinë e Madhe. Pra kur do të kemi një Shqipëri, jo Shqipëri të copëzuar. Nëse deri sot Evropë pianizohemi të gjithë shqiptarë s'ka më pas Shqipëri etnik. Bota na ka frikën. Bota na ka frikën se me krijimin e një Shqipërie të Madhe etnike do të krijojmë një Turqi të dytë apo një Greqi të dytë. Serbi të dy s'ka me pas me siguri se Serbia veç është e deklarsunit në mënyrën e saj, mi po, se do t'jemi një Turqi e dytë, kom edhe informata tjera kur pilotët francez patën reaguar në vitit të 85, 95, 98, që, jo, parë, 95, 98, patën deklaruar që mas 98, mas 2005-2008, që ne kemi menduar që po shlirojmë Kosovën nga Serbia, se po në kthehet një Turqi e dytë, askur se ka menduar. Ta thëmë drejten, tu deri vonë, fatbarsisht të dyjet të fundit, është në rënje e sipër, Kosova dhe Shqipëria kanë qenë pjesë e Turqisë, si thot Kadareja, me pas me lidhë, me zingjirë, sa me knesije këshin bartur
edhe bashkan gjitur në përdet e drejtën Turqi e kishin qu Kosovën edhe Shqipëri. Dashamire, vojza. Jënë dashamire. Po, në vojza kuptohet, kuptohet, pa tjetër i dashur, kuptohet. Mirë. Po, më dhonë, edhe në apot se, shikoni, në qashtja historisë e jona nuk njipët në Evropë. Kur kush nuk e di, neve na njohin, na njohin vetëm prej 1400-shës post e ardhjes së Osmanëve e Këndej. Ne është një fatkesi e madhe që shumë pak punohet nga të dy akademit për popularizimin dhe që ajapin botës e nduar të saja diçka që të bindet për ne. Unë për veti, kur shkruaj libra, kur shkruaj për historinë e shqiptarve, të them të drejten, gjithmonë i shfrizoj librat e vitve 1800-1700 atje. Atëherë ka pas libra shumë të mëdha, flitej me një entuziazëm, me një kënaqësi shumë të madhe për popullin shqiptar. Fatbarësisht tani këto libra po gjenden në Google, qoftë pa pagesë, qoftë që duhesh me i pagu. Unë e njoh shumë gjumë, kështu që për mua nuk është problem. I kapi, i lexoj, i citoj, i referencoj mënyrë që të di vota se shka ka thonë për para e shka o ka thotë sot. I dashur, atë ndërpres sërish të kërkoj ndjes, po kam aqe shumë gjëra për të pyetur, kam aqe shumë kuriozitete për të shuar, por është vështirë sepse prej 60 minutash, kuptohet që është vështirë, por gjithsesi ne do mundohemi të bëjmë maksimumin ton që të marim nga fari gjara më të mirë në mundshme. I dashur, ndryshe, poliglot do e quajmë fari gjarën, por do e quajmë poliglot dy hera, apo jo? A je dakord me mua, sepse ti je folës, i më shumë se 10 gjuhë të huaja. Kështu që i takon double, pra kemi një poliglot, sepse një person kur quhet poliglot, janë mbi 5 gjuhë të huaja. Tashti ne të kemi dy herë poliglot, si do e komentoje? Komentoje se për para, jo të them një ndryshim shumë të madhë, se këtore, kjo ka qenë 10.000 gjuhëve, diku dhe në vitë 2005, mas në vitë 2005 unë e kom lëshu Zvicrën edhe humë kontaktin me të gjithë evropianët edhe aziatikët, kështu që normalisht ti e di edhe shumë mirë që nëse një gjuhë nuk përdoret, aja humë të ndru, tash jam aktive dhe i fort, tash jam i fort vetëm në 7 gjuhë. Mirë po dhe kjo është e madhe, bodhë, mjaftë është. Jo, nuk është e madhe, ajo është mrekullisht, ajo është fantastike, komplet, sepse të jesht i fuqishëm në 7 gjuhë të huaja është një mrekulli. Po të asën të drejtën... Tashina të rego pak i dashur në ashu e kuriozitetin të lutem, si ke arritur të përvecosh fuqishëm, pra që të përbalesh me 7 gjuhë të huaja që ti i flet në perfekcion. Ato 3 gjuhë të tjera ose 4 gjuhë të tjera nuk i zotron kaq mirë, por 7 ti i zotron perfekt. Tashina të rego pak si ke arritur që të mësosh gjuhën e huaj të paren, pas taj dytën e merav. Cila ka qënë gjuha jo të parë që ke mësuar, një gjuhë të huaj? Përëngjishtje ka qënë gjuha parë, të cilën e kom mësu si fmi, diku i moshës 15-16 vjeqare. Në kohën kur po klas 15-16 vjeqare, ka qënë lidhja shkup Podgorit, ku kalonin turistët e huaj prej Greqisë këndëjpari që të rokin Adriatikun. Unë ka qenë si qmentur mas tabelave të Francës, edhe si të ndalëshin turistët për të blerë ose me fotografu të diqka, unë me njëherë ju aprasha edhe e njësha biseden për njësht me te, me ata, me një qëllëm që të kërkojnë do një liber për i tëne. Disa me thonin me jepnin, disa thonin s'kom me me veci shumë, po ma jep një adrese një ju dërgoj, kështu që për mu për nëgjishtja ka qenë gjuha e dytë, si më thonë amnorës, edhe sot jem masë shumë ti krenar me gjuhën prengë. Gjuhën sërbisht e këmësur normalisht, këtu duke jetuar. Kuptojt, është normali, e prenohet. Po, mande me rritje, apo sidomos shkumja në Sloveni, ma mësaj slovenishtën, në vizit në përbot, ma obliguan që të mësoj gjermanishtën, italishtën, romanishtën,
anglishten që ishte primare për mua dhe për punën time. Kështu që lëvizja madhe në për të tri kontinentet me do mos të shtinte që të njohish një gjumë. Unë i shërë shumë për të madhe këtë në politikajve tanë, tash nesë, është pak e ndryshë situata, se me përkëthys nuk arrihet asgjë. Përkëthysi ose është më i dobët, ose është shumë më i mençëm, edhe më përkëthen shumë më mirë, por ti të përmon fjalët, varësisht për interesin të tij. Si është ajo shprehje e dashur në italisht tradutore, traditore, pra që do të thotë, përkthyesi është tradhtar, a je dakord me mua? Dakord, se po përkthyesi është edhe shpëtimtar, të kujtohet Kadareja kur ka qenë... Eshtë edhe ashtu, po. Me mirë, edhe ajo shonë me një qeter, kur e vetën rrë shkët se shko, ka thotë, kuja thot një fjellë të mirë. Po, se e ka ndimuar, kuptohet. Kuptohet. Do se aje ka të rusin, po s'ka dësht me acaru problemin. Êshtë e vërtet, është e vërtet. Mirë, Fari Gjarra, keshë ditur botën, shtete nuk e di sa, nuk e di sa janë në numëra, kemi një numër konkret për të përkufizuar atë vizitat, ato vizitat e shumëta që ke realizuar në për botë? Unë vetëm për të japi regionet, dhe kam të shëtitur Afrikën Veriore prej Marokut deri në Egjipt, e kam të shëtitur Azinë Qendrore, e në Azinë Qendrore kam pasë dikuja 120 lëtërime aeroplanash në vetë, për qenë se kam pasë Selinë ose familjen në Zvicër. Kuptohet, natyrshëm. Prej detit zi deri në Kirgistan, kupi me Kinën, kështu që komplet e kom kalu, e kom kalu rrugën e Mendafshit. Është interesant që kom qenë në pike pa veriore që kam rritur Aleksandri Mal. Wow, sa mrekullisht e bukur kjo. Të lutemi i nderua me trego pak. Si numër, a me përkufizon, a ma afrohësh disi që ta kryojmë një ide sa është numër atyre shteteve që kishë ditur në përbot? Po, si të thëmër, në Evropa ju glindore me Selinë, në Selanike dhe Bukuresht. Pra, një 2-300 shtete i pas ke përdredhur? Jo. Ja. 7 kanë qenë, 7-8 kanë qenë Tazis, 5 të Afrikës, 4... Atër të 200 që shko kam, i qënë kam afruar gogja mirë. Jo, edhe Evropën përveç Anglisë. E po, në Angli kur do të kemi? Asë kur të bojë pak pare. E paraja me shqitin e librave së nuk arrijet, kur? E më kujtohet Mitrush Koteli, kur i thotë, jo pse kom dëgju, po e kom ledzu. Kuptohet. Por t'i thotë fëmijëve të vetë. Sigurani jetën së pari, atërë mirën i me shkrime, se për shkrimeve nuk pa jetë. E ajo kona erdi mu tani, edhe neve. Fiks, ashtu po, a ka ndodhur edhe kjo komplet këshu saksish me juve ndëruar? Jo, me mu, se unë kom pas një gjetëm një qeter, teknologikisht, profesionalisht, kanë qenë ambasadori Zvicrës në këto trisht e kontinente, me të cilat më është besu, të thëmë një gja, firma cilën komponuarë, ka qenë me një qërkullim vjetori 24 miliard franka në vitë. Edhe mu ma kanë besu Afrikën, Evropën ju glindore edhe Azinë Qendrore. Unë kam qenë një loj, si të themë, kur me një teritorë apo një shtetë vinë të shqitja, atër unë kam qenë aji cili me familje me veti, si i patë dhe fotografit, me familje me veti kemi shku në atë shtetë, unë e kom pillu punën teme, gruja i ka rritë për mitë, dhe mitë e mi kanë kalu një mori gjumësh, kur kanë lindë me arabisht, me frëngjisht, erdhen në Greqi, greqisht, shku me në Rumani, Rumanisht, kuptohet, u bashtëm në Zvicër, filloj Gjermonishtja, e tjera, tjera, kështu më rrëdhe kemi një... Fari, a me tregon pak i ndërruar, a nuk e ke patur vështërsi që të shëtisje për pun kuptohet në shumë vëndet botës dhe gjithë kund, faktikish nga njëra anë e medaljes duhet që
të përgëzojmë pa fundësisht impenjimet e tua dhe angazhimet e tua, jo vetëm në punë, jo vetëm në studime, po dhe familjare. Por nga ana tjetër, tinglon disi e çuditshme, tinglon disi e vështirë, pse jo, që si ka mundësi që Fari Gjara është bartur gjithkund, gjithandej me familjen. Sa fshti ka qenë për ty, si ke realizuar? A nuk ke menduar që do të ishte më mirë që familjen ta kishe në një vend dhe ti të shëtishje gjithandej? Si a ke arritur qëllimit që të mbash një familje të mrekullueshme, si që ke deri në ditët e sotme? Është një gjë se sa më larg familjes je i ftohur edhe fëmijët nuk njohin më. Shëtitjet e mia ose puna e vizitave të shteteve të ndryshme, po marr tek fundit nga Zvicra, ishin 2 javë ditë në Azi, 2 javë ditë në Zvicër. Okej. Okay. Dy javë të para, do më thonë, unë duhesha që për 2 javë të përgatisim me veshje, me roba për 2 javë ditë, e ju e dini që ku të shkuarën si një përfaqësues në buzë. Natyrshëm, kuptohet. Po, kisha nga dy valizje me vetë, vetëm tesha, e roba të ndryshme, të cilat normalisht duhesh të ndrosh, të vishësh, edhe të tregosh që je ka jeton diku e në Evropë. Fëmijët përmalloshin shumë, këtë mundësinë e Skype-it e këto... Nuk kanë qenë asaj kohë, po. Nuk kanë qenë asaj kohë, kur visha ishe vetëm e premtja dhe e shtunja dhe dilja, anën duhet të dilësha në firmë për të vërtuar pjesën përgatitore për 2 javë që në ardhë. Mirë po që firma ka qenë shumë e knashur, me punën time edhe suksesin që e kom arrit aty. Se imaginoni, në të mirët një shqiptar, një musliman atje në ato kona, ka qenë bukur e vështirë. Ta them një gjë, në 2014, kur dëgjën kishat në Kosovë, 2004, falë, me 2004, unë e banaja në apartmanin e firmes. Duhej që t'i prisha 3-4 muaj fëmijë të më vinin prej Gjakovës, atë kështu që nuk kisha marrë banesë. Zgjohem një ditën mëngjes, e kisha makinën e fabrikës, firmës, edhe zakonisht e shtia komën mrenda edhe pia një tigare, sepse e dija që në makinë, që ishë makina fabrikës, nuk pia dohën një mrenda. Dhe me një moment më del patroni nga garajimi edhe më thëtë të nga të zëtëni, ishin 2 javë të parat mi, thash të nga të nga tjeta, thash si pe kalon, thash pi kaloj shumë bukur, po thash kom mërzi, se familja largë e nuk përdi se si do të kaloj. A, kryesorja neve firma në shpëtoj pa u djegur. Hop, unë s'disha me kuptu se shka ku e ka qëllimin kjo zëtënia. Pra, zotria kishte inderuar, kishte interesat e veta që është rëndësishme që ka shpëtuar kompania, se familia jota është okej, është aty është okej, apo nuk do të thonë të e kështu? Jo, është qetra, se aty mërënda ishte fabrika, se në mërënda në fabrik ishte një shqiptar musliman. Wow, fantastike, ja. E të dinte se më si më shkuun me qëllime sabotimi andë i pari. O, zotë, o nga doli dhe kjo alternativë. Kur i morra lajmet e vërteta, tanën mëngjezi këmë shku në zyre, patronit, edhe këmë në zëpni. Ato menet këshia që i ki për tjetër kënd, rruj për gjitha ta, a për mu, si Gjarë, si Fari, të lutem të kesh kujdes. Bravo. Se une, nëse në gjdo pike dëshimit, une jam i gatshëm të i ki në Kosovë dhe marën puna. Pa, diskutim. Kërkoj falje, se pata qëllimin e keqë që tjera tjera. Po, është pak rëndësishme. Okej, mirë, do vijojnë Farimi diçka tjetër. Adolescenca jote ka qënë shumë interesante. Pastaj edhe rinia jote. Rinia jote e hershme, sepse ti je akoma e rikë, që rinia jote e hershme. Tash me trego pak. Të lutem, ke kryer shkollën e mesme në Gjakov dhe studimet e larta të parat ku i ke kryer? Ljubljanë, Sloveni. A, në Ljubljanë, në Sloveni, bukur fort. Bashkëshorten tënde, të cilin e përshëndes fort, bashk me 3 mrekullit e tua, i përshëndes shumë.
A, ku i ke njohur bashorten, fëmijët ku kanë lindur? E, bashorten, unë e kom pas një meqenë televizje të mëdha në përbot, se sa kom qenë në fabrikë që i punoja, kam pas shumë udhime zyrtare në për Evropë. Natyrshëm, kuptoj. Edhe pak lakmia, edhe pak jo aja, dhe kam një martesë pak të vëndshme në krahasim me moshën time. Kështu që gruën e kam njoftuar në Gjakov, por shqiptare Gjakovës. Ndërruar, më falë që të korrigjoj, ne jemi moshatar tani, të lutem. Edhe fëmijët e parë, edhe fëmijët, tre fëmijët më kanë lindur në Casablanca. A, në Casablanca, okej. Okay. Prej matë të Maroku, të më thonë, dë fëmijët e parë bine që kanë lindë me 91-ën në Casablanca, po edhe i treti 95-ën, se tu përsho shoqën time, edhe unë me dy binesht, i gëzuar, tu jemi në Greqi, po? Tu në Greqi, me këtë tretin që lindi 6 mujë para së të alëshojë me Marokun. Okej. Okay. Erdhëm Greqi, për ne lamja nuk ishtë një problem se kishim jetu në Bregdet e në Oqeanin Atlantik, në timi si ishtë problem. Këtu diku e duhet me qenë në këto veç tolin Kosovë, tash me këto fotografi. Unë jam aktiv edhe një ndër të parët të cilët e kanë reklamu edhe kanë bo që popullit të duan plisin, se plisi është e i maj vetmi e maj sigurti që në jemi shqiptar, o patëbërësie madhe që s'ka mujtë asë serbi, asë greku, e asë turku të në mërë plisin, jo pëse s'kan mujtë, po s'kan dasht, po ata me siguri i kanë rapishmanit se plisi kanë beti jonë. Lindja fëmijëve në Casablanca ka qenë bukur e vështirë për ne, vetëm se me një banesë, vetëm unë edhe gruaja ime të kesh dy bineqet aty dhe të kujdesës për të dytë, unë në punë, gruaja në shtëpi, unë në shtëpi, gruaja përsëri në shtëpi, jo smund gruaja përsëri në shtëpi. Ka qenë një isha, një herë kemi qenë në pushim, edhe ishim diku në Marok edhe aty ju ra u përhap smunja e lijes, po jo kjo variola vera. Aja një smunje që i banë poqërimin e thmive me poqër, lija i thoi ne. Ne andë nga Shqipëria i themi lija e qenit. Ne edhe... Andë nga pjesa veriore, nga Shkodra andë, anështu i themi. Po më pidi për çka kom pjallin. Po, e di mirë, po. Një doktoresh franceze më këshilloj, tha, me një herë të i këshën Casablanca, edhe të shikosh këtë qështë. Kur shkova këta u mushën, puqëra kretjo, edhe përfundoj edhe lija e qenit, përfundoj me të mira. Po ishin që sharak, sepse duhej gjdo puqër të ngjyroset ma të langun anti. Po, diçka me një ngjyrë, ka qenë atëherë dikur e mbaj mend diçka me ngjyrë purple, pak ashtu si vjoll, si blu i mbyll, diçka e tillë. Qasi ka qenë, e ditëshim fëmijët që sharaf... A i shikoni nderuar, a thash që unë e ti jemi një brez, jemi të së njëjtës moshe, shikon? U bje mirë. Falenderoj. Mirë, i dashur, kur je larguar për herë të parë nga Gjakova, nga Kosova, për të vijuar jetën fuqishëm diku tjetër. Je larguar me idejnë e migracionit, je larguar thjesht për të larguar përkohësisht, por për studime, çfarë ke bërë si? Unë kam qenë i thirrur nga kjo firma madhe Ciba e Zvicrës, unë nuk jam i. Ata e nardhë, jam shku në Zvicrë, e kom ble, ma kanë dhënë kreditin për të ble teshët, si të thëmë, veshjen e kret apartmanit, edhe është bajt veshje e cilë është bartur me kamionat posaqëm e në Marok. Kur ka marrë prej Marokut, po ashtu i kanë pru në Greqi. Një kohë në vitin 98 e lëshova Greqin edhe erdhan, Gjakove binda firmen që të hapi zyrën në shtëpi. Edhe po ato roba erdhan Gjakove. Kur shkova mas dy vjetë shkova në Zvicër, një garderobë personale, por një krejtë komplet për një shtëpi,
të re, erdhën kamioni special për Zvicrës, me i marrë teshat e mia dhe mi i qunë Zvicrë. Zvicrë ka pas një të mirë, që s'ke pagu as gjatë duganë. Sa fatlum pas ke qënë ndërruar? A, po, sigurisht. Shumë fatlum. Edhe i thom, i themu në sa duna me pagua, kini gjotha jo, për gjotha shka diko apër që aty, tha se këtu është një pagu shpenzimet dukanore diko i 10 franka. Edhe tesha, të lapet që ato tesha i pruna, kështu që unë këm pas të theme, unë këm pas një fat shumë të madhë, se këm pas tretmanin shumë të lartë. E në shkumin në Zvicër, këm qenë këshiltar, përveç punës së zakonshme, këm qenë edhe këshiltar i patronit për kuadrat e larta që i vinin aty. Ai me lirë ke një mujë gjithë nga... Ke arritur të dëpërtoje fuqishëm dhe sukseshëm gjithandej. Cili ka qenë sekreti që ke përdorër? Përdorër se vishin prangat me të madhe nga teritorët e mija. E jo vetëm përëndimi, po dhe ne e shojim, që kërët në vinë përësit e pandërprera nga teritorët që unë i vizitoja, atër paria fiton të autoritet. Kuptohet, natyrshëm. Mirë, arsimi të i lartë, i pari, cili ka qenë i dashur? Arsimi lartë ka qenë teknologjia, fakultetit teknologjik, për ndryshi kam qenë një ndër kimistët më të fort të firmës jeme zvicrane. Edhe kjo në Gjakov gjithashtu. Edhe sot jem në kimist i fort. Edhe sot? Edhe sot, lirisht mund të putna me i fabrikë kimike edhe gjish ka bëj e pse bëj. Qfar do bëj si kur të propozoje, të kishe një propozim që të meri e pse jo një fabrikë kimike e tjere tjere? A do realizoje diçka shumë speciale në këto kohë çuditshme që po kalon mbar globin, mbar bota? Une, edhe pse jam teknolog, unë kom pak një uri edhe në përqenë se edhe firme e Zvicrane kom trektu edhe barra medicinale. Okej. Edhe njëpë shumë mirë kretë gjdo lorë bari që është, se s'ke pas gjithë dhe qeter t'i duhej të njëpëshe barin e prodhuar Voltarenin për shama dhe. Dhe Voltarenin? Po, si se njojmë të t'kejshen, ha? Ha. E tarë, Voltarenit duesh atë ja ditë kresë strukturën kimike të ti, me të mirat e ti edhe efektet ansore. Kuptarë. Në më njërë që, ku të shkoj të dikushi me prezentu, për me ditë se si me gjujtë të huin prej atyte dhe ata të kthejen nga une. Orë një patkesi e madhe, si në Kosovë dhe në Shqipëri të gjitha kuadrat, kokat kanë ikur. Kjo është fatkeci që është e pashlyeshme tashme. Si më ndërni ju, koka ashtë të mëdha të dalin jashtë, e të që Evropa dhe Amerika o ka jashtë... Përkrahje. Përkrahje shumë. Përshtetje, pa diskutim. Përshtetje, e ne në vendin tonë nuk kemi asivje. Unë më bramë zia të tërgova, se unë kërë këtheva për Zvicës, edhe menova që u kryu nishtë një Kosovë. Dhe për këta arsye ti, në qëfar vitin, Zoti Fari i këthyre përfundimisht për tjetuar në Gjakov, në Kosovë? 2006-2007. Pra i këthyre përfundimisht në atë dhe? Përfundimisht duke me nduar, bilja dhe firma, kërë këmërshu firmen, kanë qenë pak të nervozuar, sepse po iki, edhe me nëshin që dikushëm ka thirë të përnoj në pushtetin e rritë. Mirë po, se të cikë edhe këse, e kom të lugaritur që dreka ose darka zyrtare i kom gjatë karierës me individet e 45 popujve të botës. A përgutove, ata s'ke gojë nërëshi? Po, besoj se i kam dëgjuar dhe i kam kuptuar mirë. Individet e 45 popujve të botës me ata kom hangër ma... Gjatë këtine vitve të punës, kam ndarku ose ndreku së bashkë. E gjithmonë kam dalë fitin të arë, sepse kam pas një japsi shumë të madhe bindëse, për kunder kualitetit që unë e prezentoja, po kualitetin të bërë edhe goja, dhja, prezentimit të tjerë. Kuptohet, kuptohet.
është diçka i nderuar e Fari, është diçka që e ke transmetuar nga prindërit e ty, e tu talentin, këmbgulljen, pasionin, shkrimet e tjere tjere, apo thjesht i ketë natyrshme, i ketë tuat, individuale? Po, diçka kom nga babaj, diçka kom nga nëna ime. Nëna ime ka qenë në gjendje, o ka qenë shumë mikpritse. Okej. Ka qenë e dashur për gjithë familjarët, i lakata dhe familjarët. E une e kom të shiku këto se edhe Arapin më të vrashtin, edhe Aziatikin më të vrashtin e kom bo për veti, që kur i kom hinë gjyre... Po, cilë është sekreti? I dashur na trego pak sekretin të lutem, si i bën njërës për vete? Si i zbut njërzit e egrë? Njërzit e egrë si i zbut? Unë nuk është kur për sekreti, vetë duesh me pas një fjallor të bukur, të ëmbël. Po, ku i qenë atë fjallojnë e butë të ëmbël me një person që ndoshta më falë për termin që po përdonë, ndoshta nuk ja vlinë fare? Ku i qenë atë fjallë të bukra në atë moment me atë person? Nëse flasë për kohën e punës që e kom bëha në përbot, atërën para se të shkoj me një firmë, kom pas informata për gjithë personelin u thesë, cilë tjenë ata, shka prezentojnë, si kanë më rinë pozitë, e tjera tjera. Për shama dhe këmë pas një takime në Tajikistan, ku drejtori ka qenë kryeroja i fabrikës. Edhe me në mend tash për tine kanë kryu një drejtor të përgjithshëm. Oke. E janë unë tash me te, disha nërëshë me por, se nëse hinë shkenë se plasë me te, a i ke bisedës, a i morejte, morente. Edhe unë e gjesha bisedën adekuate, me cilën ata bëja të këtë, qeshim, e bëja të pinim, e bëja të dilim ramje. Bravo, bravo. Fantastike, mrekullisht, mrekullisht gjithka e bukur. Ne fatkecisht i ndërruar, nuk do të kemi mundësi të përmëndim gjithka të bukur të nden, gjdo sfite, gjdo përpjekje, gjdo arritis, është e pa mundur, kuptohet. Por kam dëshirë të përmënd në këto momente dokumentar që kanë realizuar për të madhin Fari Gjarra, gjdo reportaj të bukur për arritjet e tua fantastike, kështu që pjesë e atyre gjërave të bukra që kanë realizuar, është edhe kjo intervist dhe besoj pa diskutim do tjetë edhe me e veçanta. Jo se është fjala e misionit tim, po është televizioni parë dhe i vetëm në Mbretërinë e Bashkuar, është Albuquerque TV, është televizioni diasporës, kështu që është privilegje dhe për ne që të kemi mision të nderuar. Ashtë ju falëndërë juve që edhe tonin që ju ka këshilu që të me intervistani. Pa titër, përshëndesim fort, sepse bashkimi bën fuqin, apo jo? A je dakord me mua? Nëse shqiptartë nuk e ndimoj njëri tjetrin, edhe këtu në Angli, në diaspor, anën barbotës, në Shqipri, Kosovë, gjithandej, në qose nuk e ndimoj njëri tjetrin, në qose nuk bashkojmë i gjërat bukra, nuk realizohen do të pastaje. Jo, sigurisht. Unë kam njësi edhe me Gjerman, Austriak, Zvicran, të cilve ju prezentoj të rriturët e mija. Kjo takimi me Kadarin, këtu në takimet e vjetorët e plisit, edhe në robët e ndryshme, kjo është nga një film me Siraca ma bukur, në Evropë, të cilë në pata dhe sot shkrymin që ka bo që është bo në një mbëjtëshën. Ja, është vërtet. Këto është jenë do poza shumë të vushtëshme, shumë të të merusën se në qëfar gjendje këmi qenë, e për të cilat asë kush nuk ka kujdes. E dhimshme deri në detaj, e dhimshme pa fund. Po, kjo është një shëtitje ime në rrëth shkumbinit, në malet e shkumbinit, një herë, e lumi shkumbinë edhe malet për rrës aty. Kuptohet. Fari Gjarra, shpejt e shpejta, do kalojmë të lutem, më ndimo pak të këbotimet e tua, që janë të shumëtat, mrekullushme, që për shpëndahen gjithandej, duke shpresuar që një dit pëse jo shumë shpejt i kemi fizikisht edhe në Angli, jo vetëm, por edhe në Mbretërinë e Bashkuar komplet, sepse ka shqiptarën gjithandej. Në këto momente në shëqëroj një montaj i vogën, një insert, unë e falenderoj për zemërsisht regjin tonë të ndërruar, që në shëqëroj me këta pamit bukra, janë momente nga librat, nga botimet e tua, por gjithashtu edhe nga diçka interesante që do në asë sharosha, po jo.
Sigurisht. A do me tregosh pak i dashur çfarë lidhje kemi me Hundzakët? Ka bërë shumë përshtypje. Hundzake, vajzat Hundzake, për cilat s'kum pas kur par një orije, po në vizitën në Tajikistan, dhe të janë në trekancin në Tajikistan, Afganistan edhe Pakistan, jetë një grupë shumë i vogël, kur ka qenë një mbetje e kohës e Aleksandrit të Madh, dikur rreth 23 shekuj nga kënej, me qenë se këtu ilirët, Macedonasit e këshin pas vrarë mëretin e ilirëve Klitin, edhe ata ilirët të nervozuar i thonë Aleksandri ti momë në eskipun, në dojmë në e të ndërpari edhe të shko ku dursh. Osh një qërbi... Cila është e përbashkët të ndëruar? E përbashkët këta që shiko të këto mirëditorën se si është e veshur, një të tesha i kanë edhe nusët mirëditore, shiko kokën plaka që ushqehet vetëm me ushqimi kryesor të para e kajsisë edhe mishi kajsisë. Jetojnë shumë gjatë në arsye mbijetore, por shkati impresionon edhe pse në mesin e tyre ka shumë të zi që janë sepse janë përzime pakistaneze me të tjerë. Është normale, kuptohet, po. Mirë, po më shumë ngjyrën e bardhë, sytë. Edhe kështu si racë bukur. Që ratë të bukur, së kur ne që i kemi qenë. Po edhe jemi të ashtë të lutemi dashur, edhe jemi ratë të bukur, apo jo? Jemi për zi pak, në ka pru turki do parë qera. Këta të mërkullojnë, unë i këmë patë gjallë në Tajikistan, i këmë pytë njerëzit, s'kanë ditë më përgjegjë, kërë e marë dhe në Gjakovën në përshim. Që ke studiuar me pas, po? Aristidhë Kolin, a i ka dikuja pasë më të reshta për këta, edhe kërë më shku atje, këmë lypë më taku special më ata njërët. Këmë pas kontakte të më dhëmë mas 2005-ës, ma ata mirë po ndërprenë, sepse s'kisha mundësi financimi me i pru me pa, sa ata dëshin të vinë në Kosovë, në Shqipëri. Roma, plisë të Shqipë. Jo, më falë, i dashur, cili është libri ju t'i parë, cili është butimi ju t'i parë, që t'i marim pak me rralë të lutem? Antika muhuar. Oke. Për qëfar bën fjallë të lutem, shpejt e shpejt, do i përmëndin nga pak. Jam, kam qenë gjithë më nërvës që antika, jo, kur të ledzoja, thëshin o greke o romake, edhe unë e kom bë këtë liber, një liber shumë me faqe shumë pak, dikuja 75 faqe i ka. Mirë po që, e paraqes atë 5.000 tam ndaj antike së muhuar, edhe cila, preja se kohën këmë vazhdu. Mandej, Botimi i dytë, cili ka qënë? Qështja shqiptare, jo, e vërteta historike shqiptare të ortodoks të Macedonisë. Oke. E ortodoks të Macedonisë janë dikuja 30-40% të kretë teritorit të Macedonisë, ishte një dhurat e botës e kjetër, botës e jashtme, se së posë e këtë cilin shtetë. Oke. Dhe gjalljen e popullit, po nuk pasin e mirë kuptim dhe dështoj puna. Unë ja kom me libra, shkrimi, kom pasim, me kod gjatë që kom ngritë këtë popull se e në shqiptar, jenë ortodoks, po që normalisht nga mos për krahja kanë kalu në slavë. A libri tret? Libri tret Oliver Schmidti. Oliver Schmidtin e prunë... Cili ka qenë arsye që ki shkrua një libër tildi dhe asur? Se kom bo shumë debate edhe kundër debate në shtypin e Kosovës edhe në shtypin e Shqipëris. E Shqipëris. Edhe sepse Oliver Schmidtin e sallën këdhej pari, përme nga tërgu që Skënderbeu ka qenë serb. Serb. Po që ne të lavdohemi me kulturën turke, që ne të mos krenohemi me të kaluarën tanë, nëse ma bërë Skënderbeu në serb, atër dhe unë dhe mua me bje një hisë të jam serb, me e shumë gjana tjera, unë këmë pas një debat shumë fa dhe thënë vërtetën... Dhe e kemi nduar që ta botoj një gjëtë tilë, fantastike. Kërë këmë botu këtë liber, Oliver Schmidti i ka ndërprej sulme. Bukur, me pëlqen. E botimi radhës? Qështja shqiptare ndërshekuj.
Ok, bën fjalë kuptohet se diçka kuptohet edhe nga titulli, kuptohet. Çështja ndër shqiptare ndër shekuj është si të them një enciklopedi shkrimesh. Ajo me fotografie që ti ju lutem. E sa vëllime ke realizuar çështja shqiptare ndër shekuj, të lutem? Çështja shqiptare ndër shekuj ka vëllim i parë i realizuar me dikon 1000 faqe deri në fund të dhëtorit pritet të botoj kompletin për 7 librave, e cila në vetë do të ketë për mbi 6000 faqe. Wow! Fantastike. Se unë nuk kam lëvë shkrim libra duhet të jenë 900.000 faqesh. Okej. Okay. Di që nuk e lexon shumë kushi, po kryesore të jetë një enciklopedi. Por që i lexon dikushi. As kushi, shumë vështirë shqiptarët të lexojnë sot. Fatkesish është teknologjia i dashur që po e pengon pak edhe brezin e ri, po ndikon, por që ne do mundohemi, ne si prindur, do mundohemi që fëmijët tanë, pasardhësit tanë të përqafojnë librin. Pak vështirë është për ne, por do mundohemi dhe asnjëherë nuk do dorëzohemi. Do mundohemi që sepse këtu në këtë libër çështje shqiptare është komplet historia. Për historike nga pelazgët e deri me ditën e sodit. Problemet fetare, problemet ndërkumtare, problemet me serbet, Skënderbeun e kom mbrojt me të madhe, me fakte, me histori, me gjitha. Mbretërin serbe shekullin 12 e kom hudhur poshtë, që akademia asë e Shqipëris, asë e Kosovës nuk kanë pas guxim të shkruajnë. Sepse friksohen i nderuar, friksohen se mund ka thon edhe Mizafer Kërkuti ish kryetari i Akademisë së Shkencave të Shqipërisë, kishim dashur të flisim për pellazgët, por nuk guxojm sepse na hidhërohen grekët me ne. Ehi zot, i nderuar Fari Gjara, të lutem më trego pak, çështja shqiptare ndër shekuj, pra është vëllim, nuk është vetëm një libër, janë disa libra, apo jo? Po. Okej, tasha më tregon pak në çfarë viti ke filluar ta shkruash dhe prej çfarë viti ke filluar të analizosh historinë e shqiptarëve ndër shekuj? Unë shkrimet e para i kam pas gazetareske, të thjeshta. Mirë po ma vonë, diku ka viti 2010, atër kalova në shkrime historike, edhe sfarë do tjenë të që jenë mrena, po çdo shkrimi jemi, sa do i vogël është, sa pa që është me referenca. Kështu që nësë kipër, dherë me sot, askur s'ka mujtë të më thotë Fari Gjara që tu i dështu. Bile, me krasëshin që thëshin këto tema duhen të jenë tema për magistratur, për doktoratur. Për doktoratur. Unë vjeshtë dhe keq që Roma, asë një shqiptar deri me sot nuk ka dit me e bashku e truskët me ilirët, ju me sapët i kini ndëgju, jenë piceutët, jenë peut qezët e jenë e tjera, dhejtë e venetet e vazhdojnë mëse e dretikut anës jonë, që kanë folë dëtë një gjumë, dy parët e dialektet të ndryshme, po që e kanë bërë një gabim të ronë, duke kryuar një romë, e duke e realizuar një gjumë artificiale si që ka qenë latinishtja. Nëse hinë e studion latinishtën si duhet, me qëllimet vërtetat e pastërta, do shohim që latinishtja është një gjumë shqipo e truske. Kështu që unë e pata guximin, kom fakte në liber, s'ka kur që më thotë se, po, ka sulme naive, si më thotë një onë i përshamu sotë më shkruvi, thotë ti jetu marë për Facebookit të përshkru në libra. Po, a ki lezu librin tonë, dikush pa thonë sa u qërofsha në lezofsha librin tonë. S'ka problem. Nuk ka problem, anglezi ka një shprehje fantastike, unë adhuroj atë shprehje, ignore. Kështu që ne i do ignorojmë këto gjëra, këto mendime, se cili ka mendimin e vetë, ne i do ecim përpara gjithmonë. Vepra e radhës, vepra e pestë, mos gabohen, cila ka qënë të lutëm?
Vă rădhë sa është vetëm çaj botimi qeveria kroate çështën shqiptare e ka financu me ndihmën e Unionit të Shqiptarëve të Kroatisë. Unë kam qenë e kje dhe fotografin aty në promovimin e librit. Ai libër me qëllimi Kroatisë ka qenë që t'ju shpërndahet kroatëve falas. Unë s'kom marrë honorar, se s'kom kreto vetë financim përveç ati librit, edhe kom shpërnda 500 kopje në shpërnda falas me për Kroaci nga Shqiptarve. Vej pra radhës i ndëruar? Libri radhës ka me qenë shumë për një enigme të madhe për popullin Pelazg në Anatoli, Turqinë e sotme. Për popullin Pelazg në ku, me falë të lutëm se se kuptova? Azin e vogël në Anadolu. Anadolu, okej, më falë. Okej, dhe bëllë fjalë do t'jetë një projekt i malë, pra do t'jetë voluminos, këshu apo jo? Minimum duhet i ketë 1.000 dhe në 2.000 faqe, se qitët aty për një histori 3.000 vjetë, 4.000 vjetë para Krishtit. Tjetra është Stonehenge, e keni ju aty në Anglisë, Stonehenge në Hampshire, ka i kemi. Je, kemi po. Po, ta është jenë zbulu mbetjet organike, me cilat me ADN po konstatohet që ato jenë të ndërtuara nga mesdhetare. Kur shenë populli detit, mesdhetare jemi ne. Me njëherë dulë Greqia tha, po na tha kemi ndërtu ato gjana, edhe unë dola me shkrim tjetër dhe thash, po që komi i dashtonë, 3.000 vjetë para Krishtit ti asë që kja egzistu. Shtu që leja të senë, leja tjetërit, mosë më nga gjithë botën ta kesh për vetë. Sa vepra ke realizuar dhe i tani, 6, 7, dhe a do të kenë 60, 70, 700 pas, deri ku do vijosh me botimet e tua? Me botimet e mija, deri sot kom jetë, mendje edhe shëndet. Perfekt. Cili do t'ishte inderuar fari gjarra, cili do t'ishte mesajë jytë për gjithë shqiptarët ku do që ndodhe në këto prak festash, pra jemi 28 dhe 29, jemi bashkë, cili do t'ishte urimi mesajë jytë që do përcilje në këto momente? I gëzofshim këto festa për shumë vite e vite pandalje. E gëzofshim të ardhmen tonë duke mos e harruar të kaluarën. I mësofshim thmit tanë, ku do që jemi në përbot, së kur thmit e me që kanë kalu në për tri kontinente edhe kanë kry fakultetin në Shqipëri, ertarujnë gjuan Shqipe, mos të shqelmojnë historinë dhe të kaluaren, mos të bijin pre e propagandave të këqia, si të fqive edhe të mbrendshmive tonë, shqiptarve të shqitur, që t'jenë krenar ma ate që jenë. Unë arrojë se meta pa përmen, Britin, atë Britaninë e juj, e ka kryu stërnipi i Eneute, Trojes, edhe jashtë në gjitë emni Britani. Oh, qasë po dëgjojmë. Enciklopedi jemë vete inderuar Fabrizhara. Enciklopedije. Londra e ka pas emnin Troja Nova, me kalimin e Troja Redeme, me kalimin e kohës e kanë bo Trinovatum, edhe dikur vonë bëhet Londër. Një dashamir i madh i çështjes të kalurës ka thonë, sa më vje keq që ndrun emrin nga Trinovatumi në Londër, sepse në ahupen lidhjen tonë me Dardanët. Një moment bëtë. E, sa e bugë kjo. Një moment. Okej, do të presim në një moment pa tjetër. Si mos të presim në atë madhin fari gjara, është e pa mundu që mos të presim. Në këto momente, dashur të leshikues, studiuesi dhe shkrimtari, poeti, ingjinieri, mirë njohur, Fari Gjarra në ka konservuar një surpriz, nuk e di pse u shvendose nga bashkëbisedimi në këtë mbyllit e bashkëbisedimi, a do nga tregosh diçka konkrete? Në të cilën vërtetojnë anglezët, që Briti ka qenë mbreti i par i Britanisë mëdhe. Libri quhet The First Kings, Britain Kings
în Kabadi une, të dhima te për që mi thonë. E vërja. E, u falenderoj shumë. Dar, kur unë shkruva që, se piskati pak, kur unë shkruva që Britanikët janë nga Briti, ata dule në këta dashamirët e renës historike, thanë prej gjarë, përsot që Britania është kriju nga Brina, Brini i njeriut. Wow, yes. Ka doli ja alternativ tani. Anyway. Ju falenderoj. Falenderit shumë i madh, i nderuar, i respektuar, respekt e minjohje dhe shumë shëndet. Shumë falenderoj edhe juve suksesin televizionin e juj, që ta zmadhoni e ta rritni qartin shqiptare. Jini kërnar që jeni shqiptare. Pa diskutim 100%, pa diskutim e ja fjalin i nderuar kështu. Kemi elemente të cilat na turprojnë. Kemi elemente të cilat na turprojnë. Po unë kur kam qenë në Kajëm shku në për botë, i kam thonë aty në unë jam Albanian. Edhe I have my own language. Even I talk to you in English or the French or Italian, I am Albanian. Perfect. Falenderoj shumë. I have Mother Teresa and I have Skanderbeg. So, pa diskutim. Be proud. Pa diskutim që ne do jemi krenar për veten, për paraardhësit tan, për figurat e shuara të kombit shqiptar dhe absolutisht gjithmonë ne do të mundohemi në maksimumin ton që t'ia transmetojmë edhe brezit dhe një gjë mrekullisht fantastike, të pa absolutisht të pamohueshme po bën edhe Albi UK TV me gjithë transmetimet, me gjithë emisionet për të mbledhur këto shqiptar, për t'i bërë bash, për të transmetuar gjëra sa më të bukura, sa më pozitive që t'i tregojmë botës mbar që jemi krenar që jemi shqiptar. Ju lum. Faleminderit shumë. Bash natën e mirë. Gjithë mirat. Natën e mirë, u pafshim më të mira. Faleminderit shumë. Dashur teleshikues, keni ndjekur një bisedë shumë të këndshme, shumë miqësore me studiuesin dhe historianin e mirënjohur Fari Xharra, ka qenë një intervistë shumë interesante, në pamundësi për të përmendur gjithë arritjet e tij, gjithë ato libra, vepra të jashtëzakonshme. Ne e përshëndesim fort duke shpresuar që jeni kënaqur, ashtu siç jemi kënaqur edhe ne. Ju urojmë festat e nëntorit, shëndet mbi gjitha dhe çdo të mirë për Shqipërinë tonë, për Shqipërinë e madhe. Nga motë gëzuar, ne do të jemi sërish së bashku të dielën e ardhshme.